Donald Vesha reagon ashpër në rjetet sociale për ngjarjen tragjike Neymar, ose nuk doni, ose nuk keni mendje në kokë. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Ngjarja tragjike që ndodhi Neymar, ku një 7-vjeçare ndroi jetë pasi u godit nga skafi një oficeri të policisë, është komentuar masivisht në mediat dhe rrjetet sociale. Me njerëzit që shprehin emocionet e forta që kanë ndjerë për lajmin, por dhe kërkesën e llogarisë ndaj institucioneve dhe thirrjet për dënimin e merituar. Aktori ka publikuar një video ku shprehet i revoltuar me mosmarrveshjen e masave nga instancat përkatëse. Aktori kërkon ngritjen e sistemit, teksa nuk kursehet në gjuhën e tij. Këtë video e kanë për ministrin, policinë detare për gjithë njerëzit që janë përgjegjës për këto tragjedi të vazhdueshme. Nuk e kuptoj sa të vështirë mund ta keni ngritjen e një sistemi, ngritja e një sistemi që bën të mundur që mjetet ujore mos të afrohen te pushuesit. Janë raste të përsëritura. Kur ndodh diçka, ju çfarë bëni në ministri? Çfarë bëni? Rini mendoheni, dy mundësi ka. Ose nuk doni, ose nuk keni mendje në kokë. Është e thjesht. Ndodh një rast, merr 5 bura, gra të mençura, uluni në tavolinë dhe diskutoni çfarë do bëni. E keni bërë ndonjëherë? Nuk besoj. Të kishit bërë, nuk do ndodhni këto. Bëni një sistem molesh siç e ka gjithë bota. Sa e vështirë është ngritja e një sistemi? Për çfarë jeni aty? Nuk e kuptoj. Pse nuk kemi më pushues e pse nuk funksionon tek ne turizmi? Sepse nuk e marrin rëndësin këto gjëra. E marrin lejet e ndërtimit në jug. Tokat, thot Donaldi mes të tjerash. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.